Edireja trajneri kombëtares shqiptare dikur pjesë e Lazios për 5 vite ka folur për mediat italiane në lidhje me ngjarjen që i ndodhi Elsaid Hysaj. Reja tregoi se Hysaj e kishte telefonuar dhe ndjehej shumë keq për gjithçka ndodhi mbi gjitha për atë banderol të tifozëve ultras. Elsaid Hysaj po përjeton një moment shumë të vështirë. Bera Çaua e famshme që përzgjodhet për të prezantuar përpara shokëve të ekipit, solli një përplasje me tifozët ultras të Lazios. Shokët e skuadrës dhe stafi drejtues po bëjnë gjithçka për të qëndruar pranë. Të gjithë vrapuan për të përqafuar pas supergolit që realizojnë në miqësore. Edhe tifozët lacial, sigurisht ata që nuk janë fashistë, e kanë mbështetur shumë këtë periudhë. Një nga personat e parë që Hysaj ka telefonuar pas asaj ngjarje ka qenë Edireja. Trajneri përfaqësuesës dhe një person që e njeh shumë mirë Lazion dhe ambientin në kryeqytet, teksa ka drejtuar bardhë e katrit për 5 vite. Në një prononcim për mediat italiane, Reja ka zbuluar telefonatën që pati me Hysajin. Ajo banderoli bëri shumë keq, po përjeton këtë moment me shumë vështirësi. Kjo sepse sapo ka ardhur në skuadrën e re, por nga ana tjetër ndihet mirë teksa lexon mesazhet e shumta që i kanë ardhur. Edhe gjatë grumbullimit me ekipin ka ndier shumë mbështetje. Ai asgjë e mendonte të kalonte një situatë ngjashme. Hysaj nuk ka asnjë lidhje me politikën apo të jetë i angazhuar. Edhe në përfaqësuesen ton, kur vjen një ri, duhet të këndojë një këngë shqiptare. Elsaid më pas atë këngë kishte të njohur duke parë La Casa de Papel. U shprehet Edireja për Republika.